kam rrogën maksimale, se deri 25 vjet në arritje rrogën, pas 30 në pas 20 pun, ke rrogën maksimale, 636.000 lekë të vjetra. Tani e fred vjet, tani që që shiko, bë një treg aty, një gjiro aty, dhe shiko me ca mund të futësh në atë çantën. A jatë vlerësuar sot mësuesit? Absolutisht jo, absolutisht jo. Ka diferenca të mëlla pagash, për të njëjtën shkollë, për shembull, si matematika ose si një ekonomist, ka diferenca të mëlla brenda shtetit, po them me privat, privati është punë tyre. Brenda shtetit ka diferenca të jashtëzakonshme. Një ekonomist në një ndërmarrje shtetërore në keshë, don keshë, do në mësues me arsimin. Vide mund të pagu, ne mund të krasoj me punonjës sanitar të keshë.